dyre. Për ta dëgjojmë tani shalën se vetëm ta bëjmë rrezin e parë, pastaj edhe ndërhyjmë. Urdhro shala. Çështë është kushtrim kur institucionet kanë mungesë kredibiliteti. Mandena e marrin fuqin partit politike si në opozit, me kriju një sistem paralel në dhojzat të drejtësis. Krena shkon kryeministri e kritikon një vendim të institucioneve të pavarëra, për kundër që janë jo kredibile, dhe në anë tjetër del opozita të umunu me sulmu kryeministrin dhe mekë, që ty kryeminist është farë drejtorit kjeku të kjebu. Po se ka përgjegjësinë drejtorit, se ka përgjegjësinë institucioni i kryeministit me mbru një drejtor të kjekut me shtinë në rentgen me këshyrë, a ka mu korruptuaj mas 70 vjetë. Për që ato sistemi drejtësisë, mu kona ashtu i këshin shdu krejt sistemi në drejtësisë, edhe ja këshin lënë kryeministit dhe kryeministri e kishë ditë mas 60 vjetë, a ka mu korruptu kjo, a s'ka mu korruptu. Po ne, sistemi në drejtësisë, ajo nuk do me thonë, po e kuptojmë fjalimin e ti, edhe qeveria, edhe opozita e kanë gabim. Kryeministri Kurti do të me ullë krytë mos me fulkë si sene se i den krytë poplë dhe do të me punu që ato që ja ka premtu poplët mi reformu institucionet e drejtësis. Qash, nuk ka nevoj mu përzi me dole aty me mojtë fjalime patetike edhe me kritiku prokurorim. Fjalim patetik e duke i shuaj dhe të kryeministri? Patetik më rësa, po dojnë a me ndërtu shtetë demokratika ju. Krenar Shala, po e shuam fjalim patetik fjalimin e kryeministit Kurti. Kjo është lajm. Kjo është lajm për te gazetës gazetës Blice. Din çka flet këtu është. Po kundër ish, po kundër kolegut ton. Nuk bën kushtrim partit politike me kriju. Tani, mos e mos e çop personale tani. Po jo, patosh. Nuk bën kushtrim. Le ta shku në vëllim 10 libra në bëjtë të Albin